antarët e kryesisë së Partisë Socialiste, të cilët po largohen pra pas përfundimit të kësaj mbledhje të Partisë Socialiste, ku ndër tjera pra ishte parashikuar dhe votimi i ndryshimeve statutore, të cilat u miratuan gjithashtu edhe në Kongres për zgjedhjen e kryetarëve të ri të Partisë Socialiste në të 61 bashkitë e vendit. Për rreth 1 orë e 30 minuta, pra, antarët e Asamblesë të Partisë Socialiste u mblodhën për të diskutuar për organizimin e brendshëm të partisë, rreth 1 vit pra larg zgjedhjeve të pritshme vendore të vitit 2023. Mbledhja e Asamblesë nisi me fjalën e sekretarit të përgjithshëm të Partisë Socialiste, zotit Damian Gjiknuri, i cili bëri një panoram të situatës dhe të ndryshimeve të pritshme organizative të partisë, dhe më pas mbajti një fjalim relativisht të gjatë kryeministri dhe kryetari i Partisë Socialiste zoti Rama, i cili u ndal në disa pika, por ishte edhe i ashpër dhe i drejtë për drejtë në qëndrimet e tij, kryesisht në drejtim të disa bashkiakëve socialist, por edhe në drejtim të organeve të reja të sistemit drejtësisë dhe në veçanti për SPAK-un, për mënyrën se si ai po kryen hetimet dhe gjithçka tjetër në mënyrë selektive. Gjithashtu ai foli edhe për procesin e zgjedhjes së presidentit të ri të Republikës, duke lëshuar gjithashtu kritika edhe në drejtim të presidentit aktual Ilir Meta. Ishim me këto pamje të drejtë për drejta në përfundim të asamblesë pra të Partisë Socialiste. Do të vijojmë të